Përshëndetje të dashur fëmijë të programit Fluturues të fëmijëve. Po të takohemi në këtë edicion të ri të mbushur me rubrika Pafund. Vera akoma është së bashku me ne dhe ne jemi duke shijuar çdo moment të saj. Edhe ky edicion ka të bëjë me Verën dhe aktivitetet të cilat ne mund të zhvillojmë gjatë kësaj sine. Kështu që le të ndjekim kryetitujt dhe të zbulojmë më shumë se çfarë bëhet fjalë. Njihemi me sportin e notit. Fëmijët përgatiten për pushimet e verës. Si të krijojmë akullore nga materiale ricikluese. Testojmë një hurit në quiz e gjëgjës. Noti është sporti më i preferuar gjatë stinës së verës, përveç freskisë të cilin adhuroja në aje, aje na sjell edhe shumë knajtësi. Mirë po, tani do të mësojmë më shumë rreth këti sporti dhe interesimit të fëmijëve që kam për ta mësuar këtë sport. Të pajisur me mjetet e duhura për not, fëmijët në klubin e notit, Zenit Sport Academy, ishin të gatshëm që të fillonin stërvitjet. Ata fillimisht bënin zgjatjet e nevojshme që trupi tyre të përgatitej për të futur në ujë. Për not, nevojitën rrobat e banjës, kapela për not që mban flokët që mos të na pengojnë dhe syzet, të cilat na ndihmojnë që të shohim më lehtë në ujë. Pasi të pajisemi me të gjitha këto dhe të përfundojmë zgjatjet, ne jemi gati që të fillojmë praktikimin e sportit të notit. Lëvizjet e koordinuara të duarve dhe këmbëve mundësojnë fëmijëve notimin në sipërfaqe të ndryshme ujore. Noti përmbajnë stile të ndryshme të cilat fëmijët i mësojnë falë trajnerve të tyre. Çdo stil është i veçantë dhe ndryshon nga tjetri. Disa stile janë më të lehta e disa më të vështira, por me punë dhe përkushtim, të gjitha këto stile arrihen të mësohen. A të ka vështirë me mësu? Po pak. E ma ndi që shë mësu me në tu? Jë mësu kërëll edhe në shpi. E pse të pëlqen ty shumë note? Se jemi në tu, është ujë mire dhe... Më pëlqen shumë. Apo më tregon që ki emrin? Armando. Armando, pse të pëlqen noti? Sa ko me notu, e ko me bulgara, ko me gjuhë e shtë sane. Apo të vjen noti vështirë? Jo, heq. E ta shush ki më mësu ti me notu, kush po të mësojnë? Po mësë mami dhe babi. E qëfar dëshire ki ti? Më bu të rëtari më i mire. Apo më tregon që ki emrin? Mila. Që sa e të ushtru natë? Ndi mundë. E pëse të pëlqen noti? Për e fërë.
Aspekt tjetër i rëndësishëm i notit është frymarrja. Përmes këshillave të shumta, trajnerët përpiqen të mësojnë fëmijëve frymarrjen e duhur që duhet gjatë notit. Elma, po më tregon pse të pëlqen sporti i notit? Unë pëlqen me notu, unë pëlqen me shyt, unë pëlqen me rinuq. A të pahat shtir me mësu? Po. E ma ndi që shë mësu me në tu, kusht ka mësu? Susat. Apo më tregoni që keni emrat? Haris. Ram Visoka. Apo të pëlqen ty shumë noti? Po. Apo të vjen vështirë? Jo. E ty apo të vjen vështirë noti? Jo. Apo të pëlqen shumë? Po. Sa po të pëlqen noti? Sa është i bukur. Aba kënaqem. Apo të vjen ty vështirë me mësut që sa jetu e ushtru notin? Sa jetu ushtru not? Që dy herë. Përveç kënaqësisë që sjell, noti është shumë i mirë për shëndetin dhe trupin tuaj. Për këtë arsye, më shumë për rëndësinë që ka noti dhe praktikimi i tij, na tregoi trajneri Ledi Paloja. Preferohet prej moshës 6 vjeçare, sepse janë më të rritur edhe e kuptojnë trajnerin kur i shpjegon ushtrimet. Domethënë, nëse janë 5 vjet e më poshtë fëmijët, më shumë fokusin e kanë tek çefi sesa tek ushtrimet që trajneri tregon, kështu që preferohet 6 vjet edhe më lart. Pse preferohet me mësu sporti notit? Okay, sporti notit është shumë i mirë për gjithë moshat, edhe nëse është shumë i vjetër ose nëse është i rishëm. Preferohet sepse shëron shumë sëmundje, veçanërisht sëmundjet me shpinë që i kanë, edhe është shumë mirë edhe si hobi, mi pas, sepse noti relakson të gjithë muskujt, edhe i shtinë në funksion të gjithë muskujt, edhe forcohen të gjithë bashkë. Noti është sport me të vërtetë spavetës. Edhe përse përmban rregulla dhe mësime të shumta, ato janë interesante për të mësuar. Mjafton që ju të shprehni dëshirën të mësoni këtë sport, dhe ajo mund të realizohet përmes përkushtimit tuaj. Më pas, ju do të zhvilloni këtë sport në stile të ndryshme dhe të kënaqeni pafund duke notuar. Gjatë verës, neve na pëlqen që të shkojmë në pushime në vende të ndryshme. Mirë po, para se të nisemi drejt udhëtimit, ne duhet që të bëhemi gati. Tani së bashku me fëmijët, kemi mësuar rreth të gjërave të cilat na nevojiten ku ne shkojmë për pushime. Pra në fmi, se cili e kemi vizatu, ato që nga përqen mas shumë të përstine në verës. Po ta shqy keni me më tregu pse keni vizatu pikrish këtë figurë dhe që keni vizatu. Po filloj me Erisën. Erisa, po më tregon që ka ke vizatu? Po unë kom vizatuar një detë, se disa familjohen në tojnë. Dhe une, pas ta pak, kam me shkuar në detë. A të përqen shumë me shku në detë? Po. Sa të përqen ka shumë me shku në detë dhe ke vizatu? Se më pëlqen noti. A din me notu mirë? Po. A të kohat vështirë me më mësu not? Pak. Ta është din shumë mirë, apo? Po. E ti anë e ka po më tregon që ka ke vizatu? Unë kom vizatu. E kom vizatu në dite. E? Dhe tani ku shkojnë në dite në të ojna. Tani unë e hypina një. Kur të hypina një. Edhe Bobi gro, tani kur ti gro, tani atje noli, tani unë e lona, tani kur ti nu lona, e luj me një zolli, tani me një shëk, tani muj me luj që dhe vetë. A të përqanë ty shumë e hypnanie? Po. Se të përqanë që ka shumë e hypnanie? Se kam që më lo. E natë a din mirë? Ha? A din me notu mirë? Mm. A të ka atë fështirë me mësu? Po,
Se një jem utu pa, të një shumë. Bravo. E tash edhe ju tjertë, apo më tregoni qka keni vizatu? Qa po fillojmë të ashtu me ljumin? Jom qa ke vizatu? Kom zatu detin, sepse më pëlqen më shumë deti, sepse mund të luajmë e tjerë. Tjetët, qka të pëlqen me bunë deti? Në deti më pëlqen të nëtoj dhe të luaj. E ti Narta, po më tregon edhe ti, qka ke vizatu? Unë kam vizatuar e detin, duke nëtuar, duke zhvilluar lëjrat të ndryshme në det, duke nëtuar, duke hyper në anije, e tjerë. Cilje aktivitet prej kritë këtyne që i përmendet pëlqen mas shumë ti me e bunë deti? Kam dëshirë të nëtoj, të arktoj lojrat të ndryshme. E ti Tiara, po na tregon që a kënë vizatu? Po, unë këtu i kam paraqitur 3 loje të pijeve të freskëta të ndryshme, sepse gjatë verës është shumë nxehtë dhe na vijnë disa pije shumë të freskëta për të freskuar. Cila pije të pëlqejnë ty më shumë, me cilën prej këtyre pambëve që i ke vizatu? Pija ime preferuar është pija me portokall. Mendoj që është shumë e freskët dhe më e mira. E përveç pijeve që i pinë për me u fresku gjatë verës, çka të pëlqen tjetër me bunë verë? Gjatë verës zakonisht kam dëshirë dhe të shkojmë dhe në dejte, sepse më pëlqen në uti shumë dhe dua që të zhvilloj shumë aktivitete në ujë dhe në dejte. Edhe për fund, Jara, tja për nga të regonë çka ke vizatu? Unë kam paraqitur detin, që njerëzit lahën, e kom paraqitur detin sepse mua më pëlqen shumë deti, edhe vera është një ndërstinet e mja të preferuara, dhe unë pëlqen shumë noti, për këtë arsye e kam vizatuar detin. E pëse të pëlqen ka që shumë vera dhe deti? Unë pëlqen sepse relaksohem shumë të. E notja të pëlqen shumë? Po, edhe noti më pëlqen, sepse edhe e ku mësu mirë notin, edhe ajo më relaksa. Atë ka atë vështirë në fillim e mësu notin, që shë ke mësu? I ka mësu me prinder, nuk më ka arë shumë zërë, por pak. Se cili, prej ju shkeni vizatu, qërat ndryshme të cilat e simbolizojnë stilin e verës, po dhe që juve ju pëlqejnë shumë. Edhe unë këtu i kom vizatu akullorën, për shkak se unë me zipres që me ardhë vera, edhe me hungër së ma shumë akullore. Edhe pse ato s'janë edhe shumë shëndetshme, po ka një akullore nuk nga bunë kërgjo. E thash ju e përmendët detin, sa shumë e pëlqeni detin, që shkoni në deti, mirë po tash na kena me mësu ma shumë rrëth gjërave cilat na nevojitën ne kushkojmë deti. Hajde një ju që ka na nevojitët kushkojmë deti, që ka meni me vetja, kushpëm të regojnë, apo ingredin të orën? Hajde në arti. Në deti duhet të marrim e robat të ndryshme, për të larë në det, ose në pishin, lojrat të ndryshme, edhe pse duhet të marrim ndo një liber për të ledzuar në pishin. Dhe ti Tiara, për nga të regojnë edhe tjetër qka, qka mund të bëjmë e marrë në deti kur të shkojmë? Ne, kur të shkojmë në deti, më shumë në nevojitët dhe robat e larjes, në nevojitët dhe peshire që është për tharjen e trupet, në nevojitët edhe kremi që është kremi kundra i djelit, syzat e djelit e tjerë. Qka është kjo? Apo më të regojnë ljume qka është? Peshire. Për çka e përdorim na peshirin? Për thorën e trupit. Po, pra, peshirin e përdorim pasi të luajmë në det, e marim peshirin që të thojmë trupin që është komplet i lagur. Edhe kjo që na përmendi pak ma herët Jara, çka është, apo na të regon të ashtë në arë? Është për kremën, për mëstësosër lëkurë. Po, pra, kjo është kremi cilin na e vendosim që më mbroj për i rezeve djelit, për shkak se gjatë verës, dhe njëha rezet e djelit janë shumë matë forta, edhe në mënyrë që na me mbroj për i tyre dhe mësme dëmtu lëkurën tonë, ne lyhemi me të. E kjo, apë dini qka është? Apo na të regon një aratëvi? Kjo është një liber që gjatë pushimeve që mos të na hupë
dituria jon, që mos na hupin as mësime, që të kur ta fillojmë shkollën që mos të jemi të paditur. A të pëlqen të me lexoj libra gjatë verës? Po, më pëlqen shumë edhe shpresoj që kam me lexu. A ke vendosur ndonjë libër që po don me lexu këtë verë? Po, edhe e kom detyruar nga shkolla. Cili është ai libër? Është Tereza Kalkutës, Kleopatra edhe Qrem Çapej. Bravo, e ju tjert? A keni vendosur me lexu ndonjë libër gjatë sinës verës apo ngritni dorën kush? Hajde tjara, që ka ke me lexu gjatë kësaj vere? Unë gjatë sinës së verës kam vendosur që t'i lexoj jo të gjithë librat, por disa nga librat e Harry Potterit. E ti Narte? Unë dëshiroj të lexoj Peshku dhe Peshkatari, që ato është një poezi shumë e bukur. Unë e kënë qëmë me lexu librin e Gjergj Kastriotit. Se për kërësh këtë libër? Se ka shumë veçantë të ti. Edhe ju duja, keni dëshirë me lexojmë ndonjë libër këtë verë? Po, Gjellonjat e vogla. E ti Anik, çfarë libri po do me lexu këtë verë? Aty Gjellonjat. Ju që të dy pasin me lexu librin Gjellonjat e vogla. Pra, librat janë shumë të mirë me u lexu gjatë sinës verës, për shkak se na nuk jemi në shkollë, edhe kemi kohë shumë atë lirë që me lexu librat tonë të preferuar, edhe gjithashtu edhe në deti është një aktivitet shumë i mirë, për shkak se kur të lodhemi prej notimit, ne futemi nën qadër edhe fillojmë me lexu librin cilin na e kemi përgjedhë. Edhe për fond, apo në divan, mbana mikrofonën. Qka janë këto? Suzan. Pse i vendosim na Suzat e djelet? Na vjen djelen sy. Po, edhe? Mund të mbrohemi për syt, se mund të shikon djelen lartë, mund të cërohen syt. Po, pra, ne i vendosim Suzat e djelet që të mbrohim syt tam prej djelet. Ashtu që shë përmendëm që përdorim kremin për me mbrojt trupin për rezeve të furta djelit, ne i vendosim syzet për me mbrojt syt. Pra, këto janë disa prej gjërave kryesorit që na duhemi mi pas me veti gjatë stinës e verës edhe konkretisht kur që shkojmë në det. Tash për fund, apo më të regoni se cili prej ush një dëshirë që e keni këtë verë, që keni dëshirë me bu. A ne ka apo më të regoni që ka ki dëshirë me bu këtë verë? Kam qef me shku në diti, edhe tani kër shkoj në diti, shkoj me momen, me babën, me jonen, me kronen, me nënkin, me gjyshin, tem shkoj. Pra, ti pas ke dëshirë me shku në diti me familje. Ti Erisa? Unë kam dëshirë të shkoj të ta vizitoj një kopsht, zoologjik dhe se ato ka kafsht shumë të mira. Cilë janë kafsht ki ma shumë t'i dëshirë me pa? Panda. Pse? Sepse është e mirë. Tash edhe ju tjeta, po më tregoni qëfar dëshire keni për këtë verë? Unë kënë dëshirë që me shumë në kafsht në zoologjik për me po lëonin ose kafsht tira. Të nërte? Unë dëshiroj të shkojnë deti, të ngas bicikletën, të zhvilloj lojra, të arktuhe. Cila është loja jote preferume që ki qef me bom verë me shokë? Për noti dhe volejboli. E ti tjara? Unë kam vetëm dy dëshira për këtë verë dhe dëshira e parë është që të lexoj dhe të mësoj sa më shumë, që në shtator të jam e përgatitur dhe që të shkoj në shtetin tim të preferuar, në detin. Cili është ai shteti jote i preferuar që të më shku? Mua më pëlqen ose shumë ti Turqia. Edhe për fund, Jara, ti që ki dëshirë me bu këtë verë? Dëshira ime për këtë verë është që të shkoj në Sarandë, të vizitoj Sarandën bashkë me familjarët e mi. Bravo.
pra se cili për ju është patë dëshirat të ndryshme, edhe shpresoj që t'i realizoni në këtë verë. Edhe ju, fëmi të dashur të PFF-s, besoj që të gjithë i keni vendosur cilat janë dëshirat e juaja. Vera tani është në mesin ton dhe juftoj që sa më parë t'i realizoni të gjitha dëshirat që ju i keni. Program nuk do të ishte kaq argëtues pa rubrikën e gjegjezave. Kështu që juftoj të gjithve që të ndjekim së bashku gjegjezën e këtij edicioni. Kur vjen dimri, një sulmon dhe shkëmbint fort qëllon. Kur vjen vera, njës qëtësohet dhe me njerëzit miqësohet. Deti. Përveç notit dhe rrobave të verës, çfarë na sjell freski dhe knasi gjatë kësaj stine, janë edhe akulloret. Kurse tani në rubrikën e Pandorës, do të mësojmë se si të krijojmë akullore nga letra. Thank you.
E tani, për mes quizit, le të testojmë ato se çfarë kemi mësuar deri tani. Sa oqeane ka në botë? 4 5 6 5 Dhe në fund, si çdo herë tjetër, le të ndjekim fjalët më të përmendura të këtij edicioni. Deti. Pishina. Noti. Syze noti. Syze dielli. Rroba banje. Kapele. Krem mbrojtës. Peshir. Fëmijë të dashur, edhe ky edicion po përfundon këtu dhe besoj që jeni kënaqur me të gjitha materialet dhe ato se çfarë keni mësuar sot. Ne së bashku do të takohemi të shtunën që vjen. E deri atëherë ju vazhdojeni të kënaqeni duke luajtur dhe nëtuar në verë.